Klinikat që ofrojnë shërbime të shëndetit riprodhues të grave në mbar botën tashmë mund të ofrojnë informacione për abortin, pa patur frikën e humbjes së fondeve amerikane. Të njëjtën presidenti Biden nënshkroi një urdhër ekzekutiv për të zgjeruar qasjen tek shërbimet e shëndetit riprodhues brenda dhe jashtë vendit, duke anulluar gjithashtu një rregullore për kufizimin e aborteve në botë, të njohur si politika e Mexico City-t. E miratuar në vitin 1984, kjo masë është mbështetur nga presidentet republikan që nga koha e presidentit Ronald Reagan. Ajo blokon financimet federale amerikane për organizatat jo qeveritare që ofrojnë këshillim apo rekomandim për abortin, që lobojnë për dekriminalizimin e abortit apo zgjerimin e shërbimeve të abortit jashtë vendit. Second order I'm signing relates to protecting women's health. Urdhri i dytë që po nënshkruaj lidhet me mbrojtjen e shëndetit të grave në vend dhe jashtë tij, dhe rikthen ndryshimet ndaj nenit 10 që u vështirësonte grave qasjen në shërbimin shëndetësor të përballueshëm për sa i përket të drejtave riprodhuese. Edhe presidentë të tjerë demokratë si Bill Clinton dhe Barack Obama e kanë shfuqizuar këtë rregull, duke thënë se ai privon gratë dhe vajzat në mbar botën nga qasja tek shërbimet mjekësore thelbësore. Every time funding for çdo herë që paksohen fondet për shërbimet e shëndetit riprodhues, si për shembull aborti, qoftë brenda vendit apo jashtë tij, atëherë jetë njerëzish vjen në rrezik. Rrezikohet siguria ekonomike e njerëzve dhe sinqerisht edhe jetët e tyre. Presidenti Biden shfuqizoi edhe kufizimet vendore të administratës së ish-presidentit Trump ndaj abortit. Aborti ishte i ligjshëm në Shtetet e Bashkuara, por qasja ndaj tij u bë më e vështirë nën ish-presidentin Trump. Do të ishte mrekullueshme nëse mund të vepronin më shumë në administratën e presidentit Biden, por shikoj fatkeqësisht se nxiten më shumë politikat për legjislacionin pro zgjedhjes nga vetë gratë. Në një tjetër përpjekje për të shfuqizuar politikat e ish-presidentit Trump, presidenti Biden nënshkroi urdhra që zgjerojnë qasjen tek programi siguracionit shëndetësor Medicaid, që mbulon shtetasit me të ardhurat të ulta, si dhe tek programi i rregullt i sigurimit shëndetësor. Mënyra më e mirë për t'i përshkruar është se ato zhbëjnë dëmin e shkaktuar nga Trumpi. Sipas fondacionit Kaiser për familjen, rreth 15 milion amerikanë pa siguracion shëndetësor mund të përfitojnë nga zgjerimi i këtyre programeve.